Momente të bukura të rralla na ka sjellur personazhi ynë në këtë javë të cilin e falënderojmë nga zemra. E ne ecim tutje me një rubrikë tjetër që tani e kemi filluar këtu në spektaklin e madh Odeon. Do të vijë një personazh tjetër, tepër i veçantë. Le t'i japim shumë duartrokitje, zonja dhe zotëri, Lorik Ramosaj. Eja, Lorik. Lorik, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta dhe faleminderit për ftesën. Si je, Lorik? Mirë. Sa vjeçar je ti, Lorik? Nëntë. Nëntë vjeçar. Ku shkon në shkollë? Në shkollën fillore Lidhja e Prizrenit në komunën e Deçanit. Cila lëndë të pëlqen më shumë? Apo cilat lëndë të pëlqejnë ty më shumë? Më pëlqejnë matematika, gjeografia dhe gjuha angleze. Bi fjala, 2 metra katror ti t'i zbërthesh. Sa centimetra katror, sa decimetra katror dhe sa milimetra katror janë? 2 metra katror kanë 400 decimetra katror, 40.000 centimetra katror dhe 4 milion milimetra katror. Unë kam dëgju nëpër ato emisione, pra po i përmend, që e keni njohë shumë mirë gjeografinë, topografinë e botës, keni ditë për kryeqytetet e gjithë shteteve të botës, por në një periudhë dikun para 3-4 vitesh, kur ishi edhe shumë i vogël. Po, por tani kam mësuar edhe diçka të re, karakteristikat e disa shtete të ndryshme botërore. Hajt për shembull? Fillojmë nga Europa, Italia me kryeqytet Romën, që në të ndodhet një shtet i vogël, Vatikani me vetëm 1000 banorë. 1000 banorë. Po, e një shtet tjetër? tjetër i, i quajtur San Marino. Rusia dhe Turqia që bëjnë pjesë në dy kontinente, Azi dhe Europë, por Rusia ka edhe një veçori tjetër, që ka sipërfaqen më të madhe, që ka sipërfaqen më të madhe të të gjitha shteteve të botës, pra me 70 milion e 61.371 Kilometra katror. Ah, mor Lorik, Rusia ka edhe një veçori tjetër, një cilësi shumë interesante. Hiç s'na do. Ndonjë shtet tjetër? Kina për shembull? Kina me që ka veçori numrin e popullsisë me 1 miliard e 300 milion banorë dhe murin kinez me gjatësi afro 4 më shumë se 4.000 kilometra, lartësi 10 metra dhe 68 metra. Të sakta. India me vargama, me vargamajet e Himalajeve, njëra prej majave më të mëdha të tyre është maja e Mount Everestit me Sa është? 8881 metra. A ka qenë 8884 metra? Ku i le 3 metra? 8884 metra konsiderohet, por tani që është matur për herë të fundit tre më është më pak se 3 metra gjatë, por kjo U shkri akulli. Kjo e bën kjo e bën maje, kjo e bën ende majën më të lartë në botë. Në fakt maja më e lartë në botë është Mauna Kea, por ajo është në nivelin e detit më shumë se 5401 metra, po të ishte mbi nivel do të kapte shifrën fantastike të 10231 metra. Edhe kish me rreziku aeroplanët. Lorik, me çfarë merresh ti tjetër me futboll, me muzikë, me kohëve të fundit jam marrë me poezi dhe kam shkruar 65 poezi. Po cila është poezia më e mirë në ndër poezitë tua? Mos i pyet prindërit cilin fëmijë e dojnë më shumë. Oh! Të gjitha poezitë më pëlqejnë njësoj, por një do të... E veçantë. E veçantë që do ta lexoj sonte është poezia dua të bëhem. A do të na recitosh a do ta lexosh? Po, me gjithë kënaqësi. Dua të bëhem. Dua të bëhem yll, pranë diellit të qëndroj, rrezet e tij të arta me duar t'ia lëmoj. Dua të bëhem hënë, qiellin të shikoj. Dua të bëhem astronaut, në gjithësi të udhëtoj. Dua të bëhem poet, të shkruaj poezi. Dua që të eci në rrugën e diturisë. Dua të bëhem shkencëtar, në shkencë të zbuloj, popullin shqiptar përpara ta çoj. Qëndrojmë këtu, Lori. Lorik, sa shumë të kanë duartrokitur. Uh, na ke fol për vendet e ndryshme, veç s'na ke fol për sistemet. Në çfarë sistemi kishe me lanë Kosovën? Rregullim shtetëror kështu dhe në kuadër të kujt mundësisht? Unë nuk nuk ëndërroj që të bëhem kryetar i Kosovës apo kryeministër, por nëse do të bë harrova të cek se ardhmja ime është shkenca, kryesisht astronomia. Astronomia. Me që, me që vjen prej komunës Deçanit, domethanë nuk do të bëhesh kurrsesi as president, as kryeministër, sepse Njërën prej këtyre do ta bëni Ramushin, a? Po, në, po, ose, sepse ai është lideri jonë dhe shumica e rrafshit të Dukagjinit jemi me të, i cili padrejtësisht po mbahet në Hagë, por së shpejti, shpresojmë se E përshëndesim, e puthim bashkë prej këtu, Ramush Haradinaj, unë dhe ti së bashku me gjithë këtë publik që E puthim? E ty të falenderojmë shumë. Kemi përshëndetur kështu nga zemra të gjithë një djalosh që do të jetë ardhmëria e këtij vendi, sigurisht ashtu siç janë ardhmëria e këtij vendi, shumica e këtij publiku të rrallë këtu në sallë që vijnë nga një shkollë e famshme Hoxhë Kadri Prishtina, shkolla ekonomike.